Ju muni mos me pranu kështu për atë me pas ndonjë mllef personal me najonin për tyne, veç një ndër ata, se nuk janë katërshja e vetme, Shëndriti, Greta, Selina, Gimbo, që i japin momente shumë interesante, shumë të bukura, shumë që të bojnë me këqyrë Big Brotherin, është edhe Artani, është edhe Mateo, është edhe Mali, Stenaldo her pas here, e kështu me radhë, po momentet e tyne janë thjesht epike. Apo den, edhe shumë lutna që me pas biletën kthyse nëse del Greta prej televotimit të frikacakës të pa aftës Juelës.